që do të thot na duhet të kemi një agendë reformash për se cilin prej tyre, e cila ofron një skicë të asaj çfarë ata do të bëjnë deri në fund të kësaj periudhe financiare, në thelb deri në fund të 2027-s. That is going to deliver Ky është një program i cili the same impact I hope do të realizoj të njëjtin but only through the life cycle of rezultat se një program me një cikël normal por gjysma e një kuadri shumë dhjetor financiar, flasim për 3 vjet e gjysmë. Periudhoi e agjendës reformave do të jetë kyçe. Kjo është ajo për cilën kemi rënë dakord deri tani me partnerët tan. Mungon vetëm Bosnia Hercegovina. Këto agjenda reforma janë miratuar nga Këshilli javën e kaluar, kështu që në thelb parashikojmë që pagesat e para të lëvrohen brenda këtij muaji. Ky është plani. Kjo nuk kupton edhe që to start delivering on the reforms so that we koha, can advance në fakt po ecën që vendet të vazhdojmë reformat në mënyrë që ne të lëvrojmë edhe pagesat e mëtejshme. Në fund të këtij kuadri shumë vjeçar financiar, ky plan që mobilizon një vlerë sa 1/3 e PPB-s së të gjithë rajonit, do të siguroj apo ne do të kemi një intensitet ndihme që është që përkon me atë të kuadrit të kohezionit për shtetëntar. Do thot 90% të ndihmës që marrin ata për frym do ta marri edhe Ballkani Perëndimor. Kjo nuk kupton që pas kësaj nuk do të ketë asnjë justifikim pos të qenit gati për të bërë antar të bashkimit evropian. Jo vetëm jemi në drejtimin e duhur, por kemi bërë një hap të madh përpara dhe shpresoj që të vazhdojmë. Me planin e rritjes do të përshpejtojmë të gjitha ato reforma që janë të nevojshme për të bërë antar. Thank you so much and let me tell you that më lini t'ju them when I entered these corridors a decade ago në këto korridore një dekadë më parë my hairs were much more complex in their color ju betohem flokët e mi kishin shumë më tepër ngjyra. It has been a long way 10 vjet kanë qenë një rrugë e gjatë. Dhe kur mendoj që gjatë këtyre 10 viteve Shqipëria ka dyfishuar PPB-n e saj, tuajse ka trefishuar pagën e vet minimale. Ka dyfishuar pagën mesatare në sektorin publik. Ka ulur borxhin 9-60%. Ka rritur investimet e huaja direkte. Është shndruar në destinacionin më në mod e më intensiv të turizmit në Evropë, që ka patur rritjen më të madhe të udhëtimit në aeroporte, duke kaluar nga një shifër e ulur prej 1 milion turistë në vit, më shumë përqendruar te shqiptarët nga vendet përreth në më shumë se sa 10 milion tani më. Dhe kur shoh që në procesin e integrimit kemi ndryshuar kaq shumë gjëra së bashku me komisionerin Varhelyi dhe komisionin von der Leyen, sepse hym në një dinamik të re dialogu e mirëkuptimi me njëri tjetrin, që nuk mund të jetë o asgjë o gjithçka në fund, por duhet jetë diçka midis kësaj, dhe siç e thashë edhe Putinin na ndihmoi. Jemi tashmë kemi shumë gjëra të reja, të cilat for other countries when they tried to enter the European Union. Kështu për vendet e tjera kur u përpoqën të bëheshin anëtar të Bashkimit Evropian. Plani i rritjes është pjesë e kësaj. Nuk është vetëm instrument financiar, sepse gazetarët kudo edhe në Shqipëri shohin vetëm pjesën financiare, por ka të bëj edhe me integrimin në tregun e përbashkët evropian. Vetëm pagesat, vetëm
vetëm për të qenë, vetëm të qenit pjesë në fund të këtij viti, duke nisur nga fillimi I vitit tjetër. European payment që të jemi pjesë e hapësirës përbashkët pagesave për të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë nën kuptojnë 10 miliona euro kursyera nga transfertat monetare. Dhe ky është vetëm një nga shumë gjërat që mund të merren parasysh atë llogaritën. Really with a lot of encouragement. Dhe në fakt, really mënyra se si e kemi pritur ne, me shumë inkurajim, sepse 5 vjet më parë këto gjëra dukeshin të pamundura, ndërsa sot janë realitet. Ashtu siç e përmendi komisioneri Varhelyi, tri herë njëra pas tjetrës u poshtruam, ishim gati, komisioni tha që ishim gati, dhe pastaj dinamikat, si që përmendi Peteri, brenda dyrëve, pas dyrëve të mbyllura, ishin të tilla që tri herë ne poshtruam, por ajo çfarë të vret të bën më të fortë, dhe ka thënë një filozof gjerman. A strength out of that. Kështu që ne kemi dalë më të fortë nga kjo dhe ja ku jemi sot këtu. E dim që rruga përpara është e gjatë, nuk kemi iluzione. Dhe e dim që zakonet e vjetra nuk ikin kollaj, kështu që gjërat, rruga mund të shndrohet sërish në rrugë me pengesa, por për ne nuk ka rrugë tjetër, nuk ka vend tjetër, nuk ka të ardhme tjetër. Dhe diçka që të gjithë duhet ta kuptojnë. Kur shqiptarët bien në dashuri, nuk I ndal dot kush. Thank you. We have one more. Faleminderit, kemi edhe një pyetje tjetër në internet. Shoh një dorë të ngritur. Në qoftë se më dëgjoni, fjala është për ju. Yes, do you hear me? Po, më dëgjoni? Yes, we hear you loud and clear. Ju dëgjojmë. Don't see me. We don't see you. Nuk më shihni. Well, but because the host has stopped my video, I don't know. Po, sepse mbylla pak videon. So, po nis. First, good morning. Së pari mirëmëngjesi dhe urime. Kam tri pyetje. Çdo pyetje për secilin prej folësve. Pyetja e parë për komisionerin Varhelyi. Komisioner, sot BE-ja në fakt ndau shkëputi Shqiprin nga Maqedonia e Veriut. A ka ndonjë shans që këto vende të ribëhen bashkë dhe çfarë duhet ndodhë për këtë? Dhe e dyta, për Ministrin Zjarto. Ministër, çfarë synon të bëj Hungaria për ta ribashkuar Shqiprin me Maqedoninë e Veriut? Dhe pyetja e tretë për kryeministrin Rama, shkëlqësia juaj. Ju e keni sulmuar Bullgarinë më shumë se një herë për politikën e saj kundrejt Republikës Maqedonisë së Veriut. Pasi dy vendet u shkëputën nga njëri tjetri, tashmë a mendoni sërish që kishit të drejtë për ato sulme? Thank you very much. Faleminderit shumë. Duket se kjo është e vetmja pyetje për të cilën jeni interesuar, edhe pse nuk ka të bëjë me konferencën ndërqeveritare të Shqipërisë sot. Megjithatë, jam I lumtur që përgjigjem. Më lini t'ju korrigjoj në përgjigje. Sepse në qoftë se të dyja vendet ishin bashkë një parë mënyre, por jo ligjërisht, ligjërisht kur, politikisht ndoshta. Duke nisur, të dyja vendet e kanë nisur konferencën e parë ndërqeveritare në mënyra dhe në sfera mjaft të ndryshme në 2022. Nuk është e re që Shqipëria po ecën rrugtimin e vetë, sepse është proces I bazuar në merit dhe kjo vlen edhe për Maqedoninë e Veriut. Bashkimi I vendeve kandidate me njëri tjetrin do të thoshte që ne të komprometojmë apo të lejojmë që të komprometohen parimet e meritës. Dhe ky është një nga gurë themelet e kriterëve të Kopenhagës. Duhet të theksoj se Shqipëria
e ka merituar të nis for a long time now. Bisedimet for a long time thelbësore që shpreh një kohë të gjatë, për një kohë të gjatë. Dhe un besoj që edhe Maqedonia e Veriut do të meritonte po kështu të niste bisedimet e mirëfillta thelbësore. Ne e dim se